Oriku bind në shtëpi teksa mposhti me rezultatin e pastër 4-0 Tomorin e Beratit. Një ndeshje dominuar krejtësisht nga bregdetarët në një atmosferë elektrizuese, edhe nga tifozët që ishin të pranishëm në stadiumin e Orikumit. Shifra do të zhvillokoheshin në minutën e 20 nga skuadra e drejtuar nga Sherifi Drizaj, kur Llojaj gjen rrjetën me një gjuajtje prerë nga jashtëzone. Katër minuta më vonë, Raboshta gjen të lirë Llojajin, që me kokë shënon edhe të dytin e sfidës dhe po kaq edhe personalin. Në pjesën e dytë, Dalanaj do të thellonte rezultatin në minutën e 76, teksa brenda zonës nuk e ka të vështirë të mposhtë zemën. 2 minuta më vonë, vullën do t'ja vinte Shkreli, sa po futur në fushën e lojës, ndërsa me këtë fitore, Oriku tregoi forcë karakteri, por po vijon betejën për të bërë detyrën mjaft mirë për objektivin final, që është kthimi në kategorinë e parë. Bregdetarët shfrytëzuan edhe ngecjen e luftëtarit, ndërsa tashmë janë në vendin e dytë, por me pikë të barabarta me skuadrën Gjirokastrite. Konkretisht, me 44 pikë. Ndeshja e cila pritet zhvillohet pas 2 javësh në Orikum, me një rival direkt siç është luftëtari, do të vendosë gjithçka për fatin e këtij kampionati.